Përshëndetje dhe mirë se erdhët sërish këtu. Unë jam doktor Iselda Sedia dhe sot kam kënaqësinë t'ju flas për balancën e brendshme. Një gjendje që shumë njerëz e kërkojnë në vende të gabuara. Sepse balanca nuk vjen gjithmonë nga rrethanat e jashtme. Ajo nuk vjen nga fakti që gjithçka rreth nesh është perfekte. Balanca lind nga mënyra si ne qëndrojmë brenda vetes tonë. Jeta është në lëvizje. Ka ditë të qeta, ka ditë të vështira, ka emocione të bukura dhe ka emocione që të sfidojnë. Balanca nuk do të thotë që këto gjëra nuk ekzistojnë. Kur mendja është shumë e mbushur me mendime, balanca humbet. Kur emocionet na marrin menjëherë me vete, edhe aty balanca humbet. Dhe shpesh përpiqemi ta rikthejmë balancën duke kontrolluar gjithçka rreth nesh, që ndodhet jashtë nesh. Ajo na mëson pikërisht si të kthehemi brenda saj. Të ndjejmë frymën, të dëgjojmë trupin, të krijojmë një moment qetësie. Pikërisht në ato moment gjithçka ndryshon. Mendja fillon të qartësohet, trupi fillon të relaksohet, energjia fillon të balancohet. Balanca e brendshme nuk është një gjendje perfekte. Është një marrëdhënie më e qetë me jetën. Është pikërisht aftësia për të qëndruar e pranishme edhe kur gjërat nuk janë plotësisht nën kontrollin tënd. Sa herë që ndalon dhe merr frymë me vetdije, ti aty po rikthen balancën. Dhe pak nga pak fillon të ndjesh se stabiliteti nuk varet vetëm nga ajo që ndodh jashtë. Sepse në fund fare balanca e vërtet nuk është një gjendje që ne arrim një herë. Është një proces, një rikthim i vazhdueshëm, një zgjedhje për të qenë e pranishme. Dhe pikërisht të jetosh me vetdije nuk do të thotë të kontrollosh çdo mendim. Do të thotë të jesh e pranishme dhe në atë që po ndodh tani. Ta dëgjosh veten, të vëresh emocionet e tua, të kuptosh mendimet pa u identifikuar plotësisht me to. Kur fillojmë të jetojmë me vetdije, diçka ndryshon në mënyrën se si ne e përjetojmë jetën. Situatat nuk duken më aq të rënda, mendimet nuk kanë më të njëjtën fuqi dhe emocionet fillojnë të kalojnë më lirshëm. Sepse ne nuk po i mbajmë ato më me forcë. Vetdia është pikërisht çelësi i balancës dhe është një dritë e qetë që qëndron brenda nesh. Ajo nuk lufton me mendimet, nuk lufton me emocionet. Ajo thjesht i sheh ato. Dhe në këtë shikim të qetë fillon transformimi. Sa herë që ndalon dhe merr frymë me vëmendje, po praktikon pikërisht këtë art. Sa herë që zgjedh të jesh e pranishme në vend që të humbasësh në mendime, ti po rikthen vetdijen. Sepse jeta nuk është ajo që ndodh rreth nesh, është mënyra se si ne e përjetojmë atë. Dhe kur jetojmë me vetdije dhe me balancë të brendshme, jeta fillon të ndihet më e qetë dhe më e thellë. Faleminderit që sot zgjodhe praninë, vetdijen dhe balancën e brendshme. Unë jam doktor Iselda Sedia, bashkë do të shihemi sërish në puntatën e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.